E si duka është mjekja e cila është dhunuar në ambientet e spitalit infektiv të QSOT-s. Mësohet se familjarët e pacientit kanë reaguar dhunshëm ndaj saj në momentin kur kanë marrë vesh se i afërmi i tyre kanë ndëruar jetë. Forcim të ligjit për të mbrojtur bluzat e bardha në vendin e punës, kërkon presidenti urdhrit të mjekve Fatmir Brahimaj. Por mbi të gjitha edhe me dobësi të ligjit. Duhet pa tjetër ta forcojmë ligjin që aktet e dhunës të marrin përgjigjen e merituar. Sipas ti, këto raste të përsëritura në Shqipëri konsiderohen si një nga arsyet kryesore të largimit të mjekve nga vendi. Janë elementë të tillë që duke u mbledhur njëri me tjetrin, bëjnë pastaj që sidomos mjekë të rinë që kanë ëndra, që kanë kërkesa për karierën e tyre profesionale, të largohen, të mendojnë se këto do t'i realizojnë në një vend tjetër. Edhe qytetarët shprehen kundër çdo lloj dhune në vendin e punës, e sidomos ndaj një mjeku. Nuk është normale, mjeku është ajo, është për shërbim popullit. Ja, ja, as mjeku, as polici, as arsimtari, as i herë. Duke të ndaj njëri ja normale, ajo, ki po vjen për të shëru, nuk po vjen për të bë grushte. Ligje dhe vena dhe vend vetë, tani mua dhe mund që mund traf ty ose të dhunoj, do kam pasojat, besojnë braba. Si Ministria e Shëndetësisë, ashtu edhe Drejtoria e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, kanë reaguar duke dënuar dhunën dhe apelojnë për bashkëpunime familjarëve të pacientëve dhe bluzave të bardha.